Libri i numrave Kapitulli 32 Bitë e Rubenit dhe bitë e Gadit kishin një sasi jashtëzakonisht të madhe bakthish. Dhe kur pan që vendi i Jazerit dhe vendi i Galadit ishin një tokë e përshtatshme për të rritur bakti, Bit e Gadit dhe bit e Rubenit erdhën për të folur me Mojsiun, me priftin Elazar dhe me prisit e asambles, dhe than, Atarothi, Diboni, Jazeri, Nimrahu, Heshboni, Elalehu, Sebami, Nebo dhe Beoni, vendi që Zoti ka goditur para asambles e Izraelit, është një vëndi për shtachën për të rritur bakti dhe shërbëtorët e tu kanë bakti. Ata than akoma, Në rrasë kemi gjetur hirin tëndë, je po a këtë vënd shërbetorve të tu në pronsi dhe mos në bëjt të kalojmë Jordanin. Por mësiu ju përgjish bive të gadit dhe bive të Rubenit. A duhet të shkojnë në luft tuaj, ndërsa ju porin i këtu? Pse duhet të demoralizoni zemrat e bive të Izraelit që të hynë në vendin që u kam dhënë Zoti? Kështu vepruan e të rituaj, këronisa nga Kadesh Barneo për të avëshguar vendin. U ngjitën derën në loginën e shkolit dhe pasi e pan vendin, i demoralizuan zemrat e bijve të Izraelit dhe kështu, këta nuk hynë në vendin që Zoti u kishte dhënë. Kështu zemërimi i Zotit u ndezat të ditë, dhe ayu betua duke thënë: Me siguri asnjë nga njerëzit që kanë ardhur nga vendi i Egjiptit në moshën 21 vjeçë lart, nuk do ta shohë kur vendin që janë betuar t'u jap Abrahamit, Isakut dhe Jakobit sepse ata nuk më kanë ndjekur plotësisht. Me përjashtim të Kalebit, birit të Jonufeut, i quajtur Kinizeu, dhe të Jozueut, birit të Nunit, sepse këta e kanë ndjekur plotësisht Zotin. Kështu zemërimi Zotit Israelit, i Zotit u ndes kundër Izraelit, dhe ai i bëri të henden 40 vjet në shkretëtir, derisa mbaroi gjithë brezi që kishin bërë të këqija para Zotit. Dhe ja, ju pozini vendin e etërve tuaj, një farë më katarësh për të rritur dhe me zemërimin e zjarë të Zotit kundër Izraelit, sepse po të refuzoni të shkoni pas ti, a hejtë do të vazhdoj të alër Izraelin në shkretë të tirë dhe ju do të shkaktoni humbi në tërkët i populli. Atëhera ta i vafruar me siut dhe i thamë, ne do të ndërtojmë këtu vath për baktin tonë dhe qytete për të veçgjitamë, por ne jemi gati të marshojmë me armë në kryet të bivit Izraelit deri sa të qojmë në vendin e tyre. Nërka ishtë të vejgjli tanë, do të banojnë në qytetet e fortifikuara për shkak të banorve të vendit. Nuk do të këthejmi në shpitona, deri sa se cili nga biti Izraelit ta ketë shtë në dorë trashgimin e ti, sepse nuk do të pranoj as një trashgimi bashk me ta, ma ta një dhe më tutje, sepse trashgimia jonë në aranga kjo anë e jordanit në drejtim të lindjes. Atëherë Mojsiu u tha atyre: Në rast se e bëni këtë, në rast se armatosuni për luftë përpara Zotit, dhe të njerëzit e armatosur kalojnë Jordanin para Zotit, derisa ai t'i ketë të buar armiqtë e tij nga prania e tij, dhe toka të jetë në shtruar për para Zotit, dhe mbas kësaj ju u ktheni prapa, atëherë nuk do të jeni fajtor para Zotit dhe para Izraelit. Dhe ky vend do të jetë prona juaj para Zotit dhe në qovëse nuk veproni kështu, atër do të mëkatoni këndër zotit dhe të jeni të sigur që mëkatë juaj do t'u i gjej. Ndërtoni qytete për të tuaj dhe vath për kopet tuaja dhe bënja të që goja juaj ka thënë. Edhe bite gadit dhe bite rubenit i forën mëjësjut duke i thënë. Shërbetorët e tu do të bëjnë ashtu si urderon zotria im. Të veçritan bashkëshorte tona kopet tona dhe tër baktia jon do të mbeten këtu në qytetet e Galadit. Por shërbëtorët të e tu, tër njerëzit e armatosur për luftë do ta kalojnë Jordanin për të luftuar para Zotit, ashtu siç thot Zotëria im. Ather Mojsiu u dha porosi për ta priftit Elazar, Jezueut, birit të Nunit dhe krefamiljarve të fisëve të bivit të Izraelit. Mojsiu u tha atyre, në rrasë se bitë gadit dhe bitë rubenit e kalojnë një ordanin bashk me ju, tër njërzit e armatosur për të luftuar para zotit dhe vëndit do të nështrojt para jush, do të jep një atyre si pronë vendin e gëla adit. Por në rrasë se nuk e kalojnë një të armatosur bashk me ju, do të kemë prona në mes jush në vendin e kanaanit. Atër bitë gadit dhe bitë rubenit u përgjigjën duke thënë, do të veprojmë ashtu si u ka thënë Zoti shërbëtorëve të tu do të kalojmë Jordanin të armatosur para Zotit në vendin në Kananit dhe qëllim që Zotrim i trashgjimi son të mbetit nga kjo anë i Jordanit. Mësi u tha gjithashtu bive të gadit, bive të rubenit dhe gjysmës së fisit të manasit, birit të Jozefit, mbretërin e Sionit, mbretit të Amoreve dhe mbretërin e Ogut, mbretit të Bashabit, vendin me qytetet përreth. Kështu bit e gadit, ndërtuan Dibonin, Atarothin dhe Arorerin. Atroth Shofanin, Jazarin, Jogbehaun, Beth Nimrahun dhe Beth Aranin, qytetet të fortifikuara dhe vath për kopete baktive. Bit Rubenit nërtuan Heshbonin, Elehlahun, Kirja Thehaimin, Neboh dhe Bath Mehonin, emrat e tyre janë dryshuar edhe si Bamahun, dhe u vun emrat të tjerë qyteteve që ndërtuan. Dhe bit e Makirit, birit të Manasit, shkoa në vendin e Galadit, e pushtuan dhe shpërmësuan Amorejnët që banonin aty. Kështu më i i dha Galadin, Makirit, birit të Manasit, i cilu vendos aty. Jairi, birit Manasit, shkoj dhe pushtuaj fshatrat e tyre, dhe i quajti Havoth Jair, Në bahu, për kundrazi, shkoj dhe pushtoj Kenathin, me lagjit e ti të jashtme, dhe i qua ti në ba si pas emrit të ti. Dhe gjoat, libri i numrave